Me urdhër të prokurorit të shtetit, Instituti Mjekësisë Ligjore ka tërhequr trupat e viktimave të zjarrit në Malishev për obduksion. Dyshohet se babai dhe 2 fëmijët e mitur ndodheshin në banesë në momentin kritik të shpërthimit të zjarrit. 2 fëmijë dhe babai i tyre kanë humbur jetën si pasojë e një zjarri që ka përfshirë një banesë në Malishev. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Gjakovës, Sheremet Elezaj, i cili bëri të ditur se pas pranimit të informacionit në vendin e ngjarjes ka ndalë njësitë policore, zjarrfeksit dhe ekipet emergjente. Ai shtoi se zjarri është lokalizuar, ndërsa për rastin është njoftuar edhe prokurori i shtetit. Aktualisht, autoritetet janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme hetimore për të sqaruar rrethanat dhe shkaqet e kësaj ngjarjeje tragjike.